Tempus diskuton për transparencën e gjyqësorit në Kosovë, sa është gjyqësori transparent para publikut, si ka evoluar transparenca e gjyqësorit ndër vite, sa ka avancuar gjyqësori me publikimin e aktgjykimeve, cilat janë sfida drejt ngritjes së transparencës në gjyqësor. Për këtë temë, diskutojnë Arlinda Krasniqi, Viona Bunjaku, Albulena Ukimeri dhe Gzim Shala. Tempus transmetohet çdo të hënë me fillim nga ora 20:10 në KTV, Të Varta, dhe Betimi për Drejtësi.